Ai ishte një njeri që mendonte se në këtë shoqëri të asaj kohe duhej patjetër ta mbronim moralin vetëm me shami. Isha shumë e re dhe nuk e kisha kuptuar që mbulesa do të më bënte shumë peripeci në jetën time, duke filluar prej shkollimit tim. Në atë kohë më kanë thënë: "Shkoni në Arabi, se këtu nuk ka shkollim për juve." Filloi të më refuzojë shoqëria, sepse ngado që shkoja i kisha dyert e mbyllura dhe unë u burgosa vetëm për një shkrim të Facebookit. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Jeni live me Odetën. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Kosovë, do të lidhemi me një 58 vjeçare e cila quhet Igbale Berisha Huduti. Është një motër muslimane, por ndryshe, le të them, nga ato gra muslimane që mbajnë shami, pasi Igbalja ka një zemër dhe një mendje të lirë. Ajo shpesh paragjykohet, bulizohet, është kritikuar për mendimet e saj që jep për fenë muslimane. Ditën e sotme ajo do të jetë këtu në live me Odetën për të rrëfyer jetën e saj, sakrificat, plagët e mëdha që kjo jetë i dha, por edhe gjërat e bukura që shijoi dhe po shijon në këtë jetë. Kështu që hap dritaren dhe e ftoj menjëherë zonjën Igbale. Igbale, selam alegum. Alejkum selam, Odeta, paqja e Zotit qoftë mbi ty. Ta përktheva në gjuhën shqipe. Faleminderit, edhe unë jam përpjekur të mësoj disa fjalë nga Kurani dhe e mendova që kur të jem në live me Igbalen, do ta përshëndes në gjuhën arabe. Faleminderit. Ju e keni zbatuar një verset kuranor i cili thotë: "Ata besimtarët duhet të i përshëndetni me paqja qoftë mbi ty", selam alejkum. Prandaj faleminderit shumë për respektin. Edhe unë të falenderoj dhe jemi në kuadrin e muajit më të shenjtë të Ramazanit. Po pra. Jemi dhe Dhe është një kënaqësi e madhe që sot të kam këtu në live me Odetën. Faleminderit shumë për angazhimin tuaj dhe për punën tuaj që e bëni, është një punë me mjaft vlera dhe është një punë që do të jetë një punë kolosale për Odetën, sepse vërtet jeni një zë që keni arritur të i prekni shumë zemra, e më shumë ato zemra që janë lënduar, janë të pikëlluara, e ju i jepni shpresë njerëzve. Prandaj kam pranuar ftesën tuaj me shumë shumë kënaqësi. E dashur Igbale, unë të kam njohur nëpërmjet rrjeteve sociale me deklaratat që ti ke dhënë dhe më ka kapur veshi, një grua me shami, një grua me një shpirt të lirë, që flet dhe jep mësime mbi Kuranin, por që gjërat i shikon ndoshta pak ndryshe, le të themi, nga ata muslimanë që unë njoh dhe i kam miq dhe flas. M'u duk shumë interesante, ndaj dhe kërkova që të kisha sot. Por unë me lejen tënde dua të të flas sot për jetën e Igbales. Besoj që në Kosovë të njohin shumë, por për një audiencë më të gjerë këtu në territorin e Shqipërisë, por për gjithë emigrantët kudo që ndodhen në diasporë dhe janë pjesë e kanalit tim dhe i ndjekin emisionet live me Odetën, unë doja të ta nisja intervistën me pyetjen e parë: çfarë moshe ke qenë kur ti vendose të vije atë shami në kokë dhe si erdhi, le të themi, Kurani, feja në zemrën dhe në mendjen e Igbales? Unë isha 14 vjeçare dhe vëllau im ishte student në Egjipt, në Kajro, El Azhar, dhe ai gjatë pushimeve verore në vinte në Kosovë. Pastaj me predikimet e tij që i bënte brenda familjes, unë fillova ta dua Islamin, ta dua edhe mbulesën. Por në atë kohë isha shumë e re dhe nuk e kisha kuptuar që mbulesa do të më bënte shumë peripeci në jetën time, duke filluar prej shkollimit tim, edhe pse më vonë e kuptova që mbulesa nuk ishte diçka që duhej, është obligim primar. Por ja që më lidhen ato mësimet kuranore, më lidhen shpirtnisht dhe mendërisht, iu përkushtoja shumë librave edhe që ishin të pakta. Por me kalimin e kohës unë arrita të jem ajo vetvetja dhe t'i kuptoj në moshën 27 vjeçare gjërat më ndryshe se sa që flisnin qoftë edhe vëllau im apo hoxhallarët apo predikuesit tjerë. E qartë, e dashur Ikbale, ti e ke vënë shami në moshën 14 vjeçare, le të themi një adoleshente ke qenë në atë kohë dhe adoleshenca juaj ka përkuar me një kohë, le të themi të vështirë në Kosovë. Ka qenë një tjetër regjim në Prizren. Ka qenë koha, ka qenë koha e komunizmit dhe atëherë mbaheshin vetëm shamitë e fshatareve dhe shamitë tradicionale. Ndërkaq kjo mënyrë e lidhjes që e kam lidh atëherë edhe deri më sot këtë stil nuk e kam luajtur aspak, kjo mënyrë e lidhjes ishte diçka e veçantë dhe filluan që edhe qytetarët ta keqkuptonin, disa kishin frikë se si unë arrija të depërtoja në një shoqëri komuniste ku ishte jo aq, s'kishte edhe aq liri për manifestimin e fesë, se feja është diçka individuale, por dhe është shumë e bukur që ta kuptojmë, por në momentin kur na si femra e manifestojmë në atë moment paraqiten peripeci, vështirësi. Isha nxënëse në shkollën fillore te na thonin Vuk Karaxhiq, Ishte një shkrimtar sërb dhe isha Vukovace, ashtu na thojshin nga e para deri në të nëntën me të gjitha notat ma të mdhaja vetëm peshe. Pastaj kisha të drejtën që të zgjidhja në cilën do shkollë të mesme të shkoja, unë e doja të të e kam ëndërr dëshirë të parealizuar arkitekturën, Shumë e kam dashur se babai im ka qenë inxhinier asaj pune dhe ajo më ka shty që unë duke punuar me babain edhe arkitekturën e kam dasht dhe nuk kam mundur të regjistrohem në atë kohë më kanë thënë shkoni në Arabi se këtu nuk ka shkollim për juve dhe pastaj për fat të keq apo të mirë u detyrova të zgjedh rrugën e ashtu të themi migrimit Mos them emigrimit, por rrugën për shkollim shkova në Bosne, sepse për vajza me mbulesa nuk kishte asnjë shkollë tjetër përveçse shkollave fetare. Unë fenë nuk doja ta kisha profesion të drejtën të them, por ja që më detyroi kjo mbulesë dhe kishte mënyra që mos ta vendosja tërë kohën mbulesën, për shembull si në Turqi, si në Iran, Kur kanë qenë regjimet shumë të rrepta, i kanë vendos shamijat në kokë deri te dera e shkollës e pastaj mbrenda në shkollë i kanë vendos në qafë. Ishte edhe kjo mundësi për fat të të keq unë nuk e dija. Kështu që më ndoqën padrejtësitë, më ndoqën peripecitë e ndryshme dhe vazhdova shkollimin në shkollën fetare në Sarajevë, pastaj e përfundova në Prishtinë Dhe mbeta prap pa uni pa shkollim universitar. Pra, le të themi, shamia u bë pengesa jote më e madhe për të realizuar ëndrrën tënde për t'u bërë një inxhiniere, një arkitekte. Po, arkitekte, po, po. Ishte edhe shamia problem, ishin edhe bindjet e mia, Pas luftës së Kosovës fillun ato liritë për mbajtjen e shamisë, mirëpo ishin ato paragjykimet e njerëzve sepse njerëzit ushqeheshin, ushqeheshin me ndjenjën e paragjykimeve, nuk ishin në gjendje, populli jonë shqiptar i ka dy dy vese të mëdha, në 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 atë kolektivitetin shoqëror se janë shumë paragjykues dhe nuk dinë ta vlerësojnë diversitetin. Dhe pastaj filluan të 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 punojnë në jetën time gjëra që s'i kam dashur, por gjëra profesione që kanë krijuar shumë pasuri duke i ndihmuar burrit tim si menaxhere në kompaninë e tij me 30 punëtorë, kështu që ngadalë ngadalë kur erdha u shpërngula nga Prishtina në Prizren, ishte viti 2007. Unë e kisha fakultetin një kilometër larg dhe, dhe do ndalemi, do ndalemi tek shkolla e lartë që ëndrra jote për të kryer një shkollë të lartë dhe të kishe një diplomë vazhdoi tek ty derisa ti e realizove dhe u diplomove. Por po. desha të të bëja një pyetje tek fëmijëria jote e hershme, tek ajo mosha 14 vjeç, një adoleshente që um, bëhet pjesë e fesë muslimane, dhe vendos të vendos të vendo, të, të vëri shaminë në kokën e saj. Momenti kur vure shaminë dhe dole për herë të parë, si u ndjeve? Besoj që bulizime ka pasur nga nga shoqëria jote, janë shokuar, janë habitur kur që kanë parë Ikbalen me një look krejt të ndryshe. Dhe dua të pyes dhe si e priti nëna dhe babai. Prindërit e mi lindin nga një familje fetare, madje dhe shkaku, shkaku kryesor, Zoti ia faltë babait tim, ndoshta e ka bërë nga mosdija, ishte se ai ishte një njeri që mendonte se në këtë shoqëri të asaj kohe duhej patjetër ta mbronim moralin vetëm me shami. Po nuk ishte e tillë, por unë ia kam falë se ashtu kanë qenë njohuritë, motra e madhe gjithashtu e vendosi shaminë, ishte edhe ajo me të gjitha peshe, por nuk kishte shkollim, nuk kishte shkollim dhe na u bë disi një detyrim se duhet ta vendosësh shaminë ose të shkosh në shkollim ose ta vendosësh shaminë, Pra të shkon, të vazhdon shkollimin me shami, po ajo mundësi nuk na u vendos, por babai im e kuptoi gabimin e tij dhe pastaj motrën time të tretën me radhë, motra ime vazhdoi të jetë, të shkojë në, të studiojë në medicinë, pra sot është motër medicinale, atëherë nuk e kishte shaminë, etj, etj. Njerëzit paragjykonin, njerëzit paragjykonin, madje të afërmit thonin, ua, lëre shaminë, po unë e mora një profesion që i thonin te ne hoxhanish, dhe në kohën e komunizmit ishte një profesion më i nënçmuar dhe më thonin si do t'i lanë kufomat, xhenazet. Atëherë unë filloj si e re të revoltohesha pse kështu njerëzit mendojnë, ngadalë ngadalë e kuptova se të shkollohesh në drejtimet fetare nuk është patjetër t'i lanë xhenazet. Ndërkaq shoqëria që e kisha, e kisha një shoqëri shumë të mirë nga shkolla fillore, ata gjithashtu filluan të më refuzonin. Filloi të më refuzojë shoqëria, sepse ngado që shkoja i kisha dyert e mbyllura, edhe pse feja nuk m'i ndalonte, po ai ai radikalizmi, jo nuk duhet të shkosh në vendet ku ka argëtim, jo ajo kjo, ndieja veten shumë të refuzuar, madje, madje edhe vonë vonë e kam ndier veten të refuzuar, të bulizuar në një farë mënyre, jo por të paragjykuar, por vinte ajo nga mendimi im, unë thoja se unë nuk jam duke bërë asnjë turp. Turpi është i atyre që nuk më kuptojnë kështu si jam. Dhe kështu që e kam mbajt veten, më ka kalit ajo ndjenja e revoltës edhe rebelimit. Jam revoltuar shumë, prandaj edhe jam pak një personalitet, kam krijuar një karakter pak më shumë revoltues, por me kalimin e kohës e kuptova se mendimet e drejta vijnë nga dituritë e drejta, e dituritë e drejta vijnë nga bindja e drejtë. Dhe kështu që të gjitha i përballova. Dhe më vjen mirë dhe je një grua e fortë që ke mundur dot t'ia dalësh dhe unë i dua gratë që janë të forta dhe ia dalin në jetë. E dashur Ikbale, pas disa viteve ju zhvendoseni nga Prizreni, shkoni në Prishtinë dhe aty realizon ëndrrën tënde, vazhdon studimet për letërsi. Nuk ishte bash ëndrra ime, sepse isha në moshën 40 vjeçare dhe për 10 vite unë kryva dy diplomime universitare në letërsi të përgjithshme krahasimtare, nuk u ngopa me aq, e mora edhe letërsinë shqipe dhe pastaj doja t'i studioja shkrimtarët përmes psikologjisë se si ata arrijnë që përmes një libri sikur Ismail Kadare e të tjerë, si ata arrijnë ta krijojnë një ndikim të madh tek populli. Nuk e zgjodha prapë profesionin e duhur, sepse prapë më flinte në zemër arkitektura, mirëpo në moshën 40. 58 vjeçare nuk ishte ajo, ajo si themi, ajo mundësi, vetë nuk e ndija veten të gatshme që të punoja për diçka që më sjell të mira materiale, prandaj letërsia disi prapë më fjeti në zemrën time dhe thash vetes unë arkitekturën do ta kem prapë në zemër, por do ta ndryshoj, do ta bëj një arkitekturë mendimesh, arkitekturë veprimesh për një grua amvise, për një grua profesoreshë, për një grua në shoqëri, për një grua të shtypur, do t'ia arkitekturoj jetën e tyre në mënyrë më të bukur të mundshme, prandaj edhe sot e kam zyrën për konsulta zyrën psikosociale për konsulta bashkëshortore dhe familjare dhe falë Zotit që arrij që atë ato elemente të arkitekturës fizike i kam shndërruar në një në një komponent të, të plotë me arkitekturë mendore, emocionale dhe sot kam arritur që me me dhjetra, mos të them qindra, pro, gra, çifte, martesa që kanë probleme në jetë, kam arritur të mos i lë që të ndahen, por sot jetojnë të lumtur. Ke bërë një ndërmjetësim që ata mos ndahen. E në fakt më lindi pyetja në fillim kur të njoha nëpërmjet rrjeteve sociale, si ka mundësi që një grua me shami të jetë kaq open mind, duke menduar që gratë me shami janë përherë të mbyllura, por ti ke studiuar për letërsi. Edhe kjo e vërteton më së miri shpirtin tënd dhe mendjen tënde të lirë. Po, ka gërshetu, sepse unë jam frymëzuar për shembull nga Rilindasit dhe vetë Naim Frashëri është ai person, është ai erudit, ashtu themi që mua ma ka ma ka plotësuar edhe besimin, besimin islam, sepse unë në atë kohë studioj. Por poetët, poetët tanë të rilindjes kishin sloganin feja e shqiptarit është shqiptaria. Po e kishin, por kishte një një solucion tjetër të të asaj sepse të atij mendimit, sepse ishin ato kohra që kombi ishte vlerë dhe kombi duhet të ruhet dhe feja është brenda kombit, është esencë e kombit. Pa komb, pa atdhe nuk ka fe, profeti neve na mëson dhe dashuria ndaj atdheut është pjesë e besimit. Kështu që edhe kjo feja e shqiptarit ishte shqiptaria nuk përputheshin të gjithë rilindasët, por në një farë mënyre ajo edhe më ka mbajtur të fortë që unë pa komb, pa atdhe edhe fenë time nuk mund ta ta veproj, ta manifestoj. Prandaj, mirëpo, Naim Frashëri ma plotësoi besimin tim nëpërmes aty mësimeve që kam bërë 4 vite studime në medrese, nuk u përmendte familja e profetit. Një bibliotekist Haxhi Krasniqi i njohur, i njohur në Kosovë dhe ai më tha, tha se unë e di çfarë ti kërkon. Ai më tha se Naim Frashëri është ai i cili do ta plotëson besimin tënd dhe unë kur fillova ta njoftoj familjen e Profetit Ehli Bejti që i themi ne, atëherë fillun ato si me thënë hutimet në kokën time si unë nuk kam mundur të di për një familje më të mirë. Kështu që po, më vjen mirë të ekziston në fenë islame, kështu që Naim Frashëri është ai i cili më bëri edhe një plasaritje për të mirë në mendimet, në studimet e mia dhe unë arrita sot të jem një një person madje madje edhe kontravers, sepse nuk më kuptojnë, nuk më kuptojnë, por unë nuk e kam problem çka të tjerët mendojnë për mua. Unë nuk jap përgjegjësi te Zoti çfarë Odeta mendon për mu. E qartë. Nëse Odeta ka interesim, le të më vjen e të më pyet, unë ia tregoj. Por unë frigohem shumë që mendimet çfarë unë mendoj për të tjerët, sepse për këtë jap përgjegjësi. Sepse Zoti thotë unë ju di edhe zemrat e tuaja edhe mendimet tuaja. Nëse në një zemër ka besim. dhe urrejtje në atë zemër nuk mund të rrinë të dyjat. Prandaj unë vendosa përmes dashurisë që dhanë rilindasit tek unë që duam ta duam atdheun, dua ta duam njeriun, dua ta duam çdo krijesë të Zotit, unë vendosa që jetoj vetëm me besim, me paqe, me dashuri, me respekt për njerëzimin. Më vjen mirë që e e ke përkthyer në mendjen tënde veprat e gjithë poetëve dhe sidomos Naim Frashëri, sepse duket që poeti jot më i preferuar në kohën e rilindjes shqiptare është Naim Frashëri. Duket qartë kjo gjë, më vjen mirë që e ke përkthyer kështu dhe e ke përthithur kështu dhe do ta shpjegosh kështu tek të tjerët. E dashur Ikbale, kur ti ishe studente, 40 vjeçare, jetën familjare e kishe krijuar, ishe e martuar në atë kohë. Po, unë e kisha djalin 20 vjeçar dhe koleget e mia, shoqet e mia ishin gjithashtu 20 vjeçare. Në atë vit, djali im u regjistrua, i ndjeri Ahmedi, u regjistrua në fakultet. Edhe shoqet e mia ishin si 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 fëmijët e mi. Por, ishte një dallim se unë nga mosha jam 58 vjeçare, por edhe në atë kohë dukesha si u dukesha si 30 vjeçare. Dhe kjo më ndikoi bukur që unë të të kaloja mirë me to, por edhe nga aspekti i krijimit tim profesional që kam arritur, nuk u pajtohesha me mentalitetin e tyre, me me të arriturat e tyre, por por fëmijët e mi ishin ata dhe familja, burri sidomos, bashkëshorti im është një një përkrahës shumë i madh në jetë që unë e falenderoj përzemërsisht që ai ka mundur të më të më nxjerrë nga ato kthetrat e radikalizmit e e mendësisë patriarkale, sepse unë isha një vajzë shumë e turpshme, kur folsha me mashkuj fillosha të skuqesha. Prandaj burri ishte ai i cili më ka përkrah tërë jetën financiarisht, sepse edhe edhe moralisht, madje një shaka Odeta, edhe unë u vishesha bukur, normal kam dëshirë ta mbaj veten dhe vajza më shikoi në sy tha, Bab, tha, shko sillu rreth fakultetit pak, le ta dinë që mami ka burrë. E dashur Ikbale. Ishin ato përkrahja edhe morale e fëmijëve edhe e burrit. Dua të të pyes, si je njohur me bashkëshortin tënd? Me bashkëshortin tim jam njohur në Sarajevë dhe ka qenë një djalë shumë i pashëm, në krahasim me mu, unë kam qenë më ndryshe. Tani mos u trego modeste, tani të lutem, 58 vjeç dhe ngjan si një 30 vjeçare, Nuk... E po unë nuk i numëroj Odeta natën, sepse natën po flem, kështu që mëshoja për gjys. Por u takova në Sarajevë, unë isha me motrën e tij studente edhe ai gjithashtu, edhe ai më pëlqej në disa tipare dhe gjithashtu ai pa te unë një shkëndi, edhe pse kishte vajza tjera, sepse në Sarajevë është shumë normale të kesh shokë e shoqe, por unë isha e mbyllur me e mbuluar me shami dhe kisha një hezitim, por unë aq shumë zemra ma donte thash ky person pa marrë parasysh që i ka shoqet e tjera, ky person do të jetë i imi. Kështu u pata bë si ajo Egli për Gjestin në atë kohë. Se është dhe koha e Big Brother tani edhe në fakt po bën këtë lloj krahasimi. Ju u njohët, u dashuruat dhe krijuat familje bashkë. Po, ishi, ishte pra burri im në moshën 18 vjeçare u pata martu, 19 ishëm veç në martesë, Pastaj krijuam, na na dha Zoti në Londër e linda djalin pas 3 vjetë martese, pastaj ma dha Zoti edhe një vajzë edhe një djalë, kemi kemi çu një një jetë solide, mirë po ka pasur vështërsi vetëm për shkak paragjykimeve, por ne kemi arrit që ta ta thyejmë akullin, Mirë po pas luftës jeta jonë ka qenë me shumë peripeci, në vend se të gëzohemi lirisë së Kosovës, kanë filluar ato. Biznesi jo jo adekuat, jo lejal, lojal, tregu nuk ishte i rregullt dhe filloi të bie biznesi, pastaj burri filloi në real estate agjencion, prapë situata ekonomike kur nuk ka qenë e vështirë para luftës, mas luftës ishin ato peripecitë, por më e keqja ishte që unë në vitin 2020, 2020 u paraburgosa dhe kjo më dha një një stres të madhe në familje, prandaj edhe nga stresi që kishim e humba edhe djalin, ishte një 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 e keqe, e keqe që ishte e mirë nga Zoti, një sprovë e mirë nga Zoti, por ishte një e keqe që ma bën shoqëria, sepse nga paragjykimet e mëdha që m'u bën, unë në janar të vitit 2020, në këtë shtëpi më hynë për së dyti herë më se 30 policë të, të armatosur deri në dhëmbë, e ndija veten si një terroriste, si një grua që kisha bërë shumë të këqija për këtë shoqëri, e kundërta unë isha shumë aktive në fushën e të drejtave të grave dhe në fushën e humanizmit, kështu që më burgosën padrejtësisht, më abuzuan autoritetin tim, sa që ma luhatën edhe besimin tim kur isha në burg dhe i ngrita duart dhe thash, o Zot, unë besoj shumë në drejtësinë tënde. Prandaj, nëse ti nuk më ndihmon në këtë situatë, unë do të dyshoj në ekzistencën tënde. Sepse aq shumë e kisha frymëzuar, aq shumë kisha mësuar për drejtësinë e Zotit dhe thashë vetes pse më lejoi Zoti të të vije në burg. Por të më çoj deri në burg, por ishin ato çështjet politike dhe unë u burgosa vetëm për një shkrim të Facebookit, Facebookut, por më montazhuan edhe një shkrim tjetër shumë inkriminues, po falë Zotit dhe falë drejtësisë së Kosovës, organeve të drejtësisë, edhe pse ata në fillim më bën padrejtësi shumë të madhe, dhe ende e vuaj atë padrejtësi, por ata së paku në vitin 2021 dy më gjykuan drejtësisht dhe unë sot pres dëmshpërblimin i cili ndoshta nuk do ta pres ta shijoj. E qartë. Sepse organet e drejtësisë te ne nuk punojnë me efikasitet të duhur. Por, sido qoftë, drejt, padrejtësitë ende po vazhdojnë, unë jam momentalisht që 4 vite me radhë e pa punë, kam udhëhequr një instituti kërkimor ndërkombëtar Naim Frashëri, me donacione mbi 100.000 euro në vit, 100.000 euro në vit, dhe kam punuar për të gjithë, musliman, jo musliman, E dashur- mirë po edhe donatorët e mi nuk e kanë pa të udhës që më të ndihmohet Koso, ndjekësit e mi, pasi që Kosova, ligjet e njerëzit, jo ligjet, se ligjet nuk i zbatojnë, më kanë bërë shumë padrejtësi, prandaj jam e papunë, E dashur, e pres dëmshpërblimin. E uroj me zemër këtë gjë. E dashur Ikbale, dua të ndalem tek momenti kur të burgosën për një shkrim që ti bëre në Facebook. Bëre bëre një status për çfarë? Që ata erdhën, të akuzuan dhe të arrestuan. Për çfarë bëhesh fjalë në atë status? Unë e njoh gjuhën arabe dhe gjuhën angleze dhe turke. Dhe ishte një video e mora e bëra një përkthim të asaj dhe një përshkrim se populli irakian do të dalë në rrugët e ashtu ishte videoa. Do doli në rrugët e Irakut për shkak se i u mbyt komandanti i tyre, Muhammed Mehdi Muhendisi, Kasem Suleimani e të tjerë dhe ata thanë që ne do të hakmerremi. Ndërkaq unë këtë përkthim, këtë përshkrim e përktheva në gjuhën shqipe, ndërkaq prokuroria mua më akuzoi se unë kërkoj hakmarrje ndaj amerikanëve. Mirë po, në të njëjtën kohë dikush e bëri një fake postim dhe tha në fjalë shumë se kërkoj unë. Amerika terroriste na vrau vllaun tonë, duhet të veprojmë kudo që të jemi kundër terroristëve amerikanë. Unë nuk i njoh terroristë amerikanët, unë e njoh që pa Amerikën sot nuk do të ishemi, pa NATO nuk do të ishim një shtet siç është sot Kosova. Por unë në atë ditën e parë i kam thënë ju lutem mos më çoni, unë jam nanë, unë jam vjehërr, unë jam gruaja e dikujt, unë kam kontribuar për këtë dhe, për këtë atdhe, me punën time, ju lutem, ju lutem mos më burgosni, po gaboni, ma mirë evidenconi, shikoni, gjeni tekste, gjeni të vërtetën, mirëpo edhe avokatin, madje hezitoja ta merrja avokatin musliman, sepse kisha një hezitim dhe e mora avokatin e krishterë, zotëri Menduhun, Mendu, i cili më ka mbrojtur, por edhe ai ka qajtur për mu kur mua atë ditë m'i vunë prangat në dorë dhe vazhdoi gjykimi im, por ma e keqja është që që më lanë shumë shumë kujtime. Shumë kujtime të hidhura sepse unë në këtë shpi, në atë pjesën tjetër, isha vetëm unë edhe djali në shtëpi, ishin më se 15 policë mbrenda, 15 jashtë, edhe për një nënshkrim donin ta mirrnin edhe djalin, sepse i kishin marrë disa gjëra policët e pastaj kërkonin nënshkrimin e djalit. Djali ka qenë i modernizuar, ka qenë shumë shumë i aftë, i shkathët, i mençur, tha unë nuk nënshkruaj pa e pas fotokopin, kopin e asaj. Pastaj ata t'iu vërsulen edhe djalit, unë e luta thash aman, aman mam, Ahmet lutem, nënshkruaj sepse edhe ty, edhe ty do të baltosin me terrorizëm, e kjo që më më ka më ka lënë Një kujtim edhe të hidhur edhe më ka dhënë vullnet shumë të fortë, ashtu në janar të ftohtë i kisha prangat në duar edhe djali m'i kapi durt para se të më kapnin të merrnin policët, tha mam, tha të lutem mos mos u plug kshtu, banu e fortë tha do ta gjejmë një avokat të mirë se mjaft më me këto paragjykimet, Na kanë pru në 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 shkatërrim të familjes tonë Huduti dhe tha ti tha mjaft me këtë mision me këtë ideo ide me këtë ideal që e ke na ke munduar edhe neve por e vërteta ka ardhë koha që e vërteta do të ndriçojë dhe një herë e përgjithmonë do të shpëtojmë nga këto paragjykimet nga këto padrejtësitë që na bën prandaj sa herë shkoj në pjesën e kuzhinës Kur mërzitem, më kujtohet kjo skenario që ma kanë bërë policët në shpi, prandaj shpres s'paku do të ma shpërblejnë me damshpërblim, pse kam vendosur që atë damshpërblim ta jap për një emanet të burrit të të birit tim të ndjerë që të krijojmë diçka për këtë shoqëri. Por... Ose përndryshe nuk ja vlen ma unë, së paki unë do të vdes këtu ndoshta e vetme, Në këtë shpi ndoshta do të vdes, mirëpo fëmijëve të mi që i kam si si diamant të dy të punojnë, janë shumë të shkathët, janë shumë të shkolluar, mirëpo unë i them mam ju nuk e keni vendin në Kosovë. Prandaj pa marrë parasysh që unë edhe babi do të jemi vetë, ju në shansen e parë kur e shihni veten që jeni të gatshëm të ju jepet një mundësi të dilni nga Kosova, dilni, sepse unë unë i kam i kam lënduar shumë edhe familjen time për shkak misionit tim. Kërkoj falje se emocionet, sidomos në këtë shtëpi, po të isha në studiot e ju, ndoshta më ndryshe do të ndihesha, po. Të besoj. E dashur Ikbale, çfarë ndodhi me djalin? Si ndroi ai jetë? Unë me djalin dyshoj edhe familja jonë dyshojmë sepse ka qenë koha e pandemisë dhe ai ka marrë dy vakcina me një me një termin shumë të shkurtër, u desht ato vakcina të mirren me një po. largësi. Vaksinën e parë kur e ka marrë djali ka fillu që të ndiej pak dhimbje në gjoks edhe ka pas problem në vend se vakcina t'i ta, ta mbaj më të fortë. Pastaj kur e mur vakcinën e dytë, ai kishte dhimbje më të mëdha në zemër, në trup, në vesh. Dhe unë dyshoj që ka qenë shkaktare dhe vakcina. Por unë jam shumë besimtare se Zoti thotë unë e kam krijuar lindjen edhe vdekjen edhe jam shumë shumë e lumtur që nuk e kam humbur kontaktin me djalin dhe djali më kontaktin shpirtëror me të dhe djali më ka ndruar jetë në moshën 32 vjeçare por ish nusja e djalit tim, e cila është doktoreshë dhe tani jeton në Gjermani së bashku me nipin tim, e falënderoj shumë për kujdesin që ajo tregon ndaj nipit tonë dhe djalin ma mori Zoti atë e dashti sepse ka qenë një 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 shpirt i shpirtit, ka qenë një një person, një artist i lirë që besoj në të ardhmen si ta marr dëmshpërblimin do t'ia bëj një ekspozitë me fotografitë e tija, një fotografer dhe besoj që djali i tij Noa, Noa Hussein, ai një ditë Odeta kjo është shumë interesante kur ishim me fotoaparatin e e djalit kështu të ulur në dhomë edhe tha Nanush tha unë kur të rritem tha do ta marr këtë fotoaparatin e babit do ta fotografoj qiellin edhe atje babi e do ta kupton tha që është aparati i tij edhe ai do të më shfaqet mu edhe unë do ta heki mallin e tij. Domethënë një fëmijë 6 vjeçar u lidh me babain e tij, por falenderoj nusën që po kujdeset dhe ma ka ma ka lënë Zoti një trashëgimtar të mrekullueshëm. Dhe qoftë i parajsës djali juaj. E dashur Ikbale, unë duke ditur që kur kam qenë e vogël kam lexuar Kur'an, kam shkuar në xhami dhe sa herë më ka tërhequr kjo feja muslimane për të mësuar. Dhe madje përpara dy ditëve kam një Kur'an në shtëpi, nuk e kam lexuar të gjithë Kur'anin, vendosa ta hapja dhe ta shfletoja, ta lexoja dhe e kam nisur, jam tek jeta e Muhamedit. Në në atë faqe jam, në po lexoj jetën e profetit. Uh, dua të të pyes pak, duke ditur që ju jeni dhe një mësuese, le të themi, e, e Kuranit në shumë xhami për shumë gra të tjera. Uh, ndoshta një fe uh, e kufizuar për femrën që të mbajë shami, uh, mos të ekspozojë pjesë të trupit, përpara burrave të tjerë dhe deri diku një fe që e lejon një burrë të marri edhe 7 gra. Dy botë që bien në kundërshtim me njëra tjetrën. Këtë gjë dua të ma shpjegosh. Po, po. Shiko, pro, nuk është 7, po 4, ndoshta gabim e keni, asi s'është problem. Ka deri në 4 gra, po. 4, deri në 4, mirëpo ky verset kuranor tregohet që burri ka të drejtë, thotë të i marrë 4 gra, po më mirë për juve është një. Por cilat janë ato gra? Në fillim të versetit që hoxhallarët nuk e lexojnë komplet versetin, edhe ata që nuk kanë njohuri vetëm e lexojnë pjesën e poshtëme, thotë në fillim të versetit atëherë ka pas shumë gra të veja, jo luftrat, jo kushtet e tjera e tjera. Dhe në fillim të versetit thotë, dhe nëse mendoni se do të bëni padrejtësi me ata jetimët e asaj grue, Atëherë më mirë për ju është që të merrni, ju lejohet të merrni dy, tre apo katër gra, por më mirë për juve është një. Dhe kjo, këto martesat bëhen në raste për rregullimin e shoqërisë, e gjendjes morale në shoqëri, si edhe gjendjes ekonomike. Sepse ti për shembull një grua ve Nuk është e mjaftueshme që ato të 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 kujdesesh për të, sepse kujdeset edhe shteti, por nevojat biologjike janë janë normale, prandaj jo të gjithë burrat e asaj kohe apo kësaj kohe që duhet t'i kenë ka dy, tre, katër gra, por veç edhe nëse dëshirojnë të kenë ka dy, tre, katër gra, atëherë këtu Është e paraparë për gratë e veja. E qartë. Pra, jo e kuptova. Për gratë beqare që i marrin hoxhallart apo doktort apo personat. që janë që janë në në me pasuni e me pozitë. Prandaj kjo është e parapa verseti është komplet për gratë e veja, ato të cilat i pëlqeni. Prandaj unë nuk e kam pas turp edhe ta deklaroj se unë i kam dhënë ofertë dy grave veja mrenda 10 vite, të dyjat kanë qenë shoqet e mia, njëra ka qenë mësuese e Kuranit me një vajzë, me kushte tepër të vështira, po tepër e bukur, e provokuar nga shoqëria se dëshironin veç t'ia humbnin moralin, unë e vendosa thash burrit tim, kjo është edhe mësuese e Kuranit, ne ja jepnim një pagë, por ti ke pasuri, t'ia blini banesë edhe le ta martojmë. Ishte edhe ajo tjetra doktoreshë, një gjithashtu edhe ajo kishte fëmijë, pra unë këtë ofertë që ja kam bërë burrit jam bazuar në Kuranin, jo në myslimanët. Nëse bazoheni në shumë gjëra çfarë bëjnë muslimanët, me të vërtetë do të hezitoni ta ta duani fenë islame. E qartë, e, e sqarove shumë qartë dhe e kuptova dhe kontekstin e atyre viteve pse bëheshin këto martesa, pra një burrë të kishte katër gra. Por sot, në ditët e sotme, ti i bazohesh Kuranit dhe dy shoqet e tua të mbetura të ve, ti i ke bërë ofertë burrit të martohet me to. Si e priti bashkëshorti juaj që të martohesh dhe me dy gra të tjera përveç jush? Po, shikoni, bashkëshorti im edhe unë na jetojmë për fenë, nuk jetojmë prej fesë, që me fitu diçka, me bo biznes prej fesë, po na jetojmë për fe. Dhe normal, na nuk jemi perfekt në në zbatimin e të gjitha punëve, mirëpo bashkëshorti im edhe unë kishim një statut të lartë, edhe ekonomik, edhe shpirtëror dhe ishim shumë persona që na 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 si themi kishim empati ndaj njerëzve. E qartë. Të dy kemi filluar që kishim empati. Dhe ai nuk e ka prit gja abnormale, por normal unë si grua e parë që në atë kohë isha 20 vjet martesë, unë në statusin tim e ruajta, Dhe unë nuk i kam lejuar burrit tim që të thotë, ok, po martohemi, po të gjitha këtu ta bëjmë harem. Jo, Kurani nuk thotë harem të bëhen me gra, por janë rregullat, normat shumë të bukura, shumë me drejtësi, ajo mund të jetojë në shtëpi tjetër, nëse unë tham që nuk ka nevojë ta bëjmë të madhe me dasma me send, Ishte pyetja te unë. Prandaj bashkëshorti e ka pranuar shumë normale, por ja që ana e kundërt nuk e pranonin edhe pse ishin muslimane, nuk e pranonin këtë ofertë si gjë normale. Madje më akuzonin mos ke edhe probleme gjenitale? Jo moj zemër, ishte burri i shëndoshë, unë doja ta kem kem atë atë mos të jem e mvarur Mos jem nga nga ato, si them, nga burri apo nga gjërat materiale, po kisha një mision timin të jetës që që ta kënaqja Zotin me urdhrat e tij. Prandaj edhe sot është ajo kohë që unë kam kam po të isha në deputete apo diçka, do ta kërkoja së paku bigaminë. Se kjo s'ka të bëjë me Islamin, bigaminë pra një burrë t'i ketë dy gra. Për momentin në Kosovë është shumë e nevojshme sepse vajzat e reja po bëjnë po bëjnë amoralitet me burrat e martuar. Me burrat e martuar. Mandej një biznismen e ka gruan te shtëpia, por edhe asistenten e tij, pse ta bëjë një vajzë Por, të pashpresë, e qartë, por e mendon që bigamia, bigamia mund të Apo ta bëj në vend se ta bëj nënë, ta bëj grua të dytë, t'ia krijoj edhe asaj një status, Ikbale. Mirëpo kjo me ligj normal nuk lejohet madje edhe nëse shkon në gjykatë jo. bëhet shkurorëzim. Patjetër, bigamia për mua e shkatërron familjen. I shkatërron themelet e familjes. Dashuria shpirtërore shumë dallon nga dashuria materiale dhe ajo si ta dua një njeri që dua ta shfrytëzoj për kënaqësitë e mia. Por prapë Odeta çdo burrë besoj se nuk e meriton asnjë grua, prandaj kjo është një solucion për ata të cilët dojnë ta keqpërdorin motrën e dikujt, më mirë është ta bëjnë nënë, sesa ta keqpërdorin. E qartë, e kuptoj, e kuptoj dhe këndvështrimin tuaj. E kuptoj qartë këndvështrimin tuaj e dashur Ikbale, por martesa e dy shoqeve u refuzua me bashkëshortin, nuk ndodhi. Po, nuk ndodhi, mandej edhe nuk kemi tentu, sepse e kanë ardhë edhe vitet, edhe i kemi mjaftu njëri tjetrit, edhe jemi jemi thellu ende në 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 atë jetën e vërtetë islame, siç na mëson Kurani, dhe normal kemi me 200 anëtare që janë gratë e veja, në Fondacionin Kulturor Shpëtimtari i Kohës dhe kemi jetim edhe ne me atë mundësitë tona donacionet që kemi mbledhë prapë jemi përkushtu grave veja dhe fëmijëve jetim. E dashur Ikbale, se po shkojmë drejt fundit. Ë, duke ditur që je një grua muslimane, një grua e shkolluar, shumë e lexuar, open mind, të thash që në fillim, ndoshta për shkak të shpirtit, mendjes tënde të lirë, je paragjykuar nga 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 rrethe të ndryshme shoqërore në Kosovë. Unë dua ta mbyllim me një mesazh, një mesazh që ti i drejtohesh gjithë grave, jo vetëm ato që kanë një shami, por edhe ato si puna ime që nuk kanë një shami, një mesazh të fortë, atë që ti ke lexuar në Kur'an, atë që ti ke përkthyer dhe e ke përthithur dhe kërkon ta përçosh ashtu siç ta ndjen ty zemra, ashtu siç ti e ke pranuar Zotin dhe e ke lexuar atë Kur'an dhe mendon që ato janë fjalët e Zotit, sepse jo të gjithë Kur'anin e interpretojnë njëlloj, se kushdo e lexon, e përthith, e përkthen ndryshe dhe jep mesazhe. Kur, prandaj dua një mesazh sot nga Ikbalja. Gratë janë si një anije në oqean. Anija shumë e don jetën. E shumë e don oqeanin, detin. Dhe ajo nuk mund të ekzistojë pa atë ujë, pa atë det. Gratë duhet të jenë si anije që mos ta duan shumë atë detin, që do me thënë jetën, në atë aspektin të çmenden pas jetës, por të të valviten në sipërfaqen e oqeanit herë me batica, herë me zbatica. Dhe kur t'i ndodh ndonjë gjë e keqe çdokujt, atëherë mendoni se Zoti ka dashtë t'ju përkujtojë dhe të ju mbrojë nga një e keqe më e madhe. Prandaj, unë them që kurrë mos heshtni për padrejtësitë që ju bëjnë gjinia mashkullore, por gjithashtu se ashtu sa ashtu jemi të shtypura, qoftë nga tradita, qoftë nga kultura patriarkale, qoftë nga modernizmi, ashtu sa ashtu ne vuajmë. Prandaj unë them që mos vuani edhe të jeni të shtypura. Por nëse duat, duhet, vuani dhe ngriteni zërin, sepse kështu shtypësin do ta ulim për tokë. E dashur Ikbale, ishte kënaqësi që isha sot këtu në live me Odetën me këtë intervistë. Të falenderoj dhe të uroj gjithë të mirat. Shumë faleminderit për ftesën edhe unë ju uroj suksese për një emision mjaft të shikuar dhe mezi të pres ta shoh se çfarë kemi mund të të japim mesazhe dhe juve ju uroj suksese në jetë, në familje dhe në punë. Të përshëndes nga Tirana. Faleminderit edhe ju. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë video. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të live-it. Uh, uroj gjithë besimtarët muslimanë gëzuar muajin e Ramazanit, pasi është një muaj i shenjtë dhe qoftë i begatë për të gjithë. Nëse dhe ju keni një histori për denoncuar të dashur miq apo keni një eksperiencë për të ndarë, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 9955 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia. mia zyrtare, ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar ku çdo paradite jam live ora 10 me ju me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndoqët. Takohemi nesër. Mirupafshim.